Përshëndetje të dashur nxënës. Fillojmë mësimin e radhës me datë 31 mars 2020. Lënda matematik 3. Tema. Tema e parë për sot për gjysmimi i numrave tek. Dhe tema e dytë në këtë lëndë dyfishimi dhe përgjysmimi. Situata e të nxënësit. Sjellje shembësh për kuptimin e përgjysmimit dhe të dyfishimit të numrave. Rezultatet e të nxënësit sipas temës mësimore. Në orën e parë, zbulon mënyrën e gjetjes së gjysmës të një numri tek. Gjen me pjestim gjysmën e një numri tek. Gjen numrin tek kur është dhënë gjysma e atij numri. Krijon problema me gjetjen e gjysmës të një numri tek. Në orën e dytë, përcakton dyfishin e një numri si një shumëzim me 2. Përcakton gjysmën e një numri si një pjestim me 2. Krijon problema dorimin e gjysmës dhe të dyfishit. Vazhdojmë me orën e parë. Në fillim, rikujtojmë. Gjysmën, si e paraqesim ne me thes? Gjysma me thes shkruhet 1/2. Kalojmë në disa situata problemore. Në një flet, do të vizatoni 11 mall. Do t'i jep një gjysmën e mollëve motrës ose vëllait. Si do t'a ndani? Shikojmë. Gjej gjysmën e dhjetës. Që 1/2 e dhjetës kush është? Pra 1/2 e dhjetës është 5. Gjysma e dhjetës është 5. Por ne kemi 11 mollë. Atëherë, na mbetet edhe një mollë. Si do t'a gjejmë? Gjysmën e njëshit. Gjysma e njëshit është 1/2. Pra, do t'i ndajmë mollët në 5 e 1/2. 5 mollë të plota dhe gjysmë. Kështu të veprojmë për të ndarë numrat tek. Shohim në situatën e dytë. Kërkoj nga ju që të gjeni pjesën e një numri tek. Për shembull, 1/2 e 15-ës. Si do t'a gjejmë? 15 pjestim për 2. Si vepruam në rastin e parë? Atëherë, cili numër çift qëndron para 15-ës? Qëndron numri 14. Atëherë, 14-ën. Gjysma e 14-ës kush është? 7. Atëherë na mbetet edhe 1. Gjysma e njëshit kush ishte? Ishte 1/2. Atëherë 15 pjestim për 2 del 7/1. Kështu shohim dhe shembullin tjetër. 1/2 e 37-ës. 37 pjestim për 2 18. Pse 18? 18 herë 2 bën 36. Atëherë, që ka numri çift para numrit 37. 1 na mbetet 1. 1/2 e njëshit, kush është gjysma e njëshit? Është 1/2. Prandaj themi që 37 pjestim për 2 e barabart me 18/1/2. Shikojmë situatën e tretë. Është dhënë gjysma e një numri tek dhe gjejmë numrin e plot tek. Për shembull, 13/1/2. Kush është numri tek? Atëherë, si veprojmë? Numrin e plot, si do ta gjejmë? Gjysma e numrit ishte 13. E shumëzojmë me emërusin e pjesës tyesore dhe i shtojmë njëshin numërusin. Pra 13 herë 2 plus 1. 13 herë 2, 26. Plus 1 e barabart me 27. Pra gjetëm numrin e plot. 14/1/2. Që bëjmë? Gjysmën e numrit e kemi 14. Por kemi dhe pjesën tyësore, 1/2, 14 e gjysmë.
Atëherë, 14-ën e shumëzojmë me emërusin e pjesës tyësore dhe i shtojmë numëruesin. Kemi 14 herë 2 plus 1, 14 herë 2, 28 plus 1, 29. Pra, ju sqaroj që për të gjetur një numër tek, ne shumëzojmë pjesën e numrit me emëruesin e pjesës dhe i shtojmë numëruesin. Dhe tani, do të hapni tekstet në faqen 86 dhe do të kryeni këto veprimtari në libër. Dalloni mënyrën e gjetjes së një numri tek duke gjetur gjysmën e numrit çift që ndodhet përpara dhe shto dhe gjysmën e njëshit të mbetur. Gjejmë gjysmën e secilit prej numrave në figurë, me pjesëtim gjejmë gjysmën e numrave tek. Në përfundim do të diskutoj për secilin ushtrim në një lidhje online me ju. Le të shikojmë shembujt e dhënë në tekst. Shikojmë në figurën e parë. Teuta ka 9 biskota. Ajo do t'ja jap gjysmën e biskotave shoqes së saj, Anës. Teuta pyet: "Sa është gjysma e nëntës?" Çfarë si vepruam në rastet e mëparshme? Atëherë, cili numër çift qëndron para nëntës? Qëndron numri 8. Gjysma e tetës sa është? Gjysma e tetës është 4. Po na mbetet edhe 1. Gjysma e njëshit është 1/2, kështu që gjysma e 9 biskotave është 4/1 biskota. Kështu, për të gjetur gjysmën e një numri tek, gjejmë gjysmën e numrit çift që gjendet përpara tij dhe pastaj i shtojmë 1/2. Shikojmë shembujt në ushtrimin 1. Sa është gjysma e së cilës kuti me biskota? Numërojmë biskotat në kutinë e parë. Kemi 13 biskota. Cili numër çift qëndron para 13-s? Numri 12. Gjysma e 12-s sa është? Është 6. Atëherë na mbetet edhe 1. Gjysma e 1-shit 1/2. Atëherë gjysma e biskotave në kutinë e parë është 6/1/2. Po kështu të veproni dhe për 3 shembujt e tjerë. Kalojmë në ushtrimin 2. Gjeni gjysmën e një numri tek. 1/2 e 29-s. Atëherë, cili numër çift qëndron para 29-s? Qëndron 28-a. Gjysma e 28-s, kush është? Është 14-a. Po na mbetet edhe 1-shi. Gjysma e 1-shit 1/2. Atëherë, 1/2 e 29-s është e barabartë me 14/1/2. Shikojmë shembullin D. 33 pjestim për 2. Atëherë, cili numër çift qëndron para 33-shit? 32-shi, gjysma e 32-shit, 16-a. Atëherë, na mbetet edhe 1. Gjysma e 1-shit, 1/2. Pra 33 pjestim për 2 e barabart me 16/1/2. 16/1/2. Kështu të veproni dhe për rastet B, C, E dhe F. Kalojmë në situatën problemore që është dhënë. Mamaja kishte 13 moll, ajo u andau ato në mënyrë të barabartë dy vajzave të saj. Gjej sa moll mori secila, pra nga sa moll mori secila. Veprojmë si shembujt e mësipër. Pra 13/1/2, ose 13 pjestim për 2. Gjysma e 12-ës kush është? Por në mbetet edhe 1, kujdes! Përveç gjysmës së numrit çift që ndodhet për para, keni dhe 1-shin, gjysmën e 1-shit, mos harroni.
gjeni zgjidhjen e kësaj probleme. Vazhdojmë me orën e dytë për ditën e sotme. Paraqis para jush disa numra dhe gjejmë në bashkëpunim dy fishin e numrave të ndryshëm. Për shembull, dy fishi i 12-s, i 17-s, i 21-shit, i 25-s, e të tjerë. Si do të veprojmë? Me kujdes, në fillim, emërtojmë si shumë këto numra, si shuma. 12-ën, si shumë, si e emërtojmë. 10 plus 2, 17-ën, në 10 plus 7, 21-shin, në 20 plus 1, 25-ën, në 20 plus 5, pra, duke i ndarë në 10-she dhe 1-she. Që bëjmë më pas? Shumëzojmë se cilin mbledhor me 2-shin. Marim rastin e parë dhe gjejmë shumat e prodhimeve. 10 plus 2 e barabart me 10 her 2 plus 2 her 2. 10 her 2, 20. 2 her 2, 4. 20 plus 4, 24. Kështu veprojmë edhe për rastet e tjera. Për 10 plus 7, 10 her 2 plus 7 her 2, 10 her 2, 20, 7 her 2, 14, 20 plus 14, 34. Po kështu veprojmë dhe për rastet e numrave 21 dhe 25. Kalojmë në situatën e dytë. Gjejmë gjysmën e një numri, si të 13-ës, 16-ës, 18-ës, 19-ës, 25-ës, 28-ës, e të tjerë. Gjysma, një e dyta, 13, pjestim për 2. Atëherë, cili numër qift ndodhësh para 13-ës? Ndodhësh 12-a, gjysma e 12-ës, 6-a. Po në mbetet njëshi, gjysma njëshit, një e dyta, pra 13, pjestim për 2 e barabart me 6 e një e dyta. Dhe, nxjerrim përfundimin se përgjysmimi është veprimi kundërt i dy fishimit. Nëse, në fillim, gjetëm dy fishin, tani gjetëm përgjysmimin e këti numri. Kalojmë në situatën 3. Gjej sa metër copë i duhen për të bërë dy komplete tavolinash, kur për një përdorim duhen 11 metër. Pra për një përdorim duheshin 11. Po për 2. Atëherë, 11 që kemi për një komplet e shumësoj për 2. 11 her 2 e barabart me 22. Pra, u dashka 22 metër copë. Sa metër copë i duhen për 4 komplete, për 5 komplete, për 9 komplete? Atëherë, për 1 tam duheshin 11, po për 4, 11 her 4, që del 24 metra. Për 5 komplete, 11 her 5, që del 55 metrë. Dhe për 9 komplete, 11 her 9, që del 99 metrë. Kalojmë në situatën e 4. Gjejmë sa i takon një pjese, ose se cila pjesë. Ka një shiri të gjatë 32 metrë. Do ta përgjysmoj. Sa metra është se cila pjesë? Atëherë, do ta përgjysmojmë. Kur temi përgjysmojmë, gjysma, sa është? Një e dyta. Atëherë, 32, pjestim për 2. Na del, 16. Pra gjysma e 32-shit është 16. Pra, se cilës pjesë i takojnë 16 metra. Përsëri, kalon në punën me tekstin.
do të kryeni këto veprimtari në libër. Gjej dy fishin e secilit numër. Gjeni gjysmën e një numri. Gjeni gjysmën e lekëve të dhëna. Zgjidhni situata me dy fishim dhe përgjysmim. Në përfundim, do të diskutojmë për secilin ushtrim në një lidhje online me ju. Shikojmë, vrojtojmë skemën dhe lexojmë. Cili është dy fishi 13-s? Atëherë, 13-ën e kanë dalë. E ka shprehur si shumë bletorësh, 90 plus 3, në njërshe dhe 10-she. Dy fishi 10-s, kush është? Është 20-a. Dy fishi 3-shës është 6-a. Pra, po të shikojmë në skemë, kemi 13-a që shkon në shigjet, dy fishi 10-s 20, dhe dy fishi në kraun e djatë, dy fishi 3-shit 6, duke i bashkuar 20 plus 6, 26. Pra, dy fishi 13-s që ka 26-a. Përgjysmimi, pra, është veprimi kundërt i dy fishimit. Nëse në rastin e parë pam dy fishimin, tani të shikojmë përgjysmimin. Një e dyta e 18-s jepet në skem. Atëherë, përgjysmojmë 10-shët. Një e dyta e 10-s, sa është? Gjysma e 10-s, 5. Kemi një shet 8. Në gjysma e 8-s, 4. Atëherë, 5 plus 4, 9. Kështu pra që gjysma e 18-s është 9. Kalojmë në ushtrimin 1. Dy fisho se cilin numër. Atëherë, kur themi dy fisho, kemi të bëjmë me shumëzim. Shumëzojmë për 2. Numëri parë është 11. E dy fishojmë 11 herë 2. Që i bje, të jetë dy fishi numërit 11, të jetë 22. Vazhdojmë me rastin B. Dy fishi i 12-s. 12 herë 2. Që i bje të jetë dy fishi i 12-s, i bje të jetë 24. Po kështu do të vazhdojmë edhe me rastet C, D, E, F, G dhe H. Kalojmë në ushtrimin 2. Plotëso kutit. Atëherë, cila është gjysma e 20-s? Cili numër? Kush e thot mësueses? Atëherë, gjysma e 20-s. Kush është? Pra një dyta e 20-s. Është 10-a. Sepse 20 pjestim për 2, 10. 10-a është gjysma e 20-s. Kalojmë në rastin P. Është gjysma e 50-s. Kush është gjysma e 50-s? Atëherë, si ta? 50 pjestim për 2. Që i bje të jetë? Një, dyta e 50-s, 25-a. Është gjysma e 100-s. Kush është gjysma e 100-s? Një, dyta e 100-s. Është 50-a. Kalojmë në rastin D. Është gjysma e 70-s. Kush është gjysma e 70-s? Një, dyta e 70-s. Është 35-a. Kalojmë në ushtrimin 3. Cila është gjysma e secilit numër? Gjysma e 12 lekëve. Pra, 12 pjestim për 2. Që bie 6 lekë. Gjysma e 12 lekëve janë 6 lekë. Kalojmë në rastin B. Gjysma e 16 lekëve. 16 pjestim për 2. Që bie 8 lekë. Kështu do të vazhdoni edhe për rastin C dhe D. Kalojmë në ushtrimin 4. Zonja Mira përdori 13 metër cop për të bërë një komplet perdesh të shkurtra. Sa metra cop i duhen asaj për të bërë dy komplete?
Atëherë, 13 herë 2, sepse për një komplet duheshin 13 metra. Po për dy komplete, 13 herë 2, që i bie 26 metra. Sa metra i duhen asaj për të bërë 4 komplete? Kryeni veprimin. Kalon në ushtrimin 5. Zotja Gim ka 28 metër litar. Ai do ta pres litarin për gjysmë. Sa metër e gjatë është secila pjesë? Kur themi për gjysmë, gjysma. Gjysma e 28-s kush është? 28 pjesëtim për 2, që i bie 14 metra. Pra secila pjesë do të jetë 14 metra e gjatë. Kalojmë në ushtrimin 6. Enkeli planifikon të bëjë një rrugë 32 km të gjatë me biçikletë. Pas 12 km, a i ndalon. A i ka kaluar gjysmën e rrugës? Dhe sa kilometra duhet të bëjë për të arritur në gjysmën e rrugës? Kujdes, gjysma 1/32. Ate 32 pjesëtim për 2, sa bëjnë? Bëjnë 16, por a i ka ndaluar pas 12 km. Si me ndonë? Ka bërë gjysmën apo jo? Jo. Sa kilometra duhet të bëj për të arritur në gjysmën e rrugës? 16 minus 12. Gjeni se sa kilometra duhet të bëj. Më pas, do të kalojmë. Në fazën e tretë, secili prej jush do të shkruajmë për orën e parë gjetjen e një numri dhe paraqet atë me pjestim dhe vizaton rratë. Kurse, për orën e dytë, secili krijon një problem me dy fishim dhe një përgjysmim. Mirëpres detyra tuaja për t'i vlerësuar në faqen time personale. Detyrë shtëpie, plotësimi fletores së punës, faqa 83. Ju faleminderit. Kalofshit një ditë sa më të këndshme.